Presidenti i Kosovës Vjosa Osmani është takuar në Washington me ndihmën e sekretarit amerikan të shtetit James O'Brien, me të cilin tha se diskutoi për rëndësinë e bashkëpunimit të ngushtë me aliatët amerikan në tejkalimin e sfidave të përbashkëta. Bashkë diskutuam edhe për zhvillimet e fundit në dialogun me Serbinë dhe rëndësinë e rolit të SBA-s. Për suksesin e këtij procesi, shkroi Osmani në Facebook. Presidenti i Kosovës ndodhet në SBA me ftesë të sekretarit amerikan të shtetit Antony Blinken për të marrë pjesë në një aktivitet për gratë, paqen dhe sigurinë, i cili mbahet në kuadër të samitit të NATO-s. Samiti që përkon me 75 vjetorin e themelimit të aleancës ushtarake, mbahet nga data 9 deri në 11 korrik. O'Brien në disa raste i ka bërë thirrje Kosovës dhe Serbisë që të zbatojnë marrëveshjet e dala nga bisedimet mes tyre. Për të ecur përpara, ne kemi nevojë për zbatimin e marrëveshjeve të ndërmjetësuara nga BE-ja, përfshirë përparimin urgjent në hapa që çojnë drejt themelimit të asociacionit të komunave me shumicë serbe, tha O'Brien në prill të këtij viti.